Peteja ime është tërësisht kundër Rams. Basha është lëvozhgë e Rams. Nuk do të thënë Basha është këtu në të vërtetë Edi Rama me Lulzim Bashën mendoj se mori dhe zërin e fundit transishëm kundër ti, por në fakt faktoj se po ajo dit faktoj opozit në vërtet dhe të garantoj që kjo opozit do rritet çdo dite më shumë gjerë në përmbysjen e ti.